që kemi folur gjatë transmitimeve tona të drejtë për drejta për rënjen e monedës së përbashkët evropiane euro në vendin ton, ku ditën e djeshme arriti në pikun më të ulët historik të saj 109.4 lek. Rënja e euros është duke thyer në fakt rekorde të reja historike në vendin ton, sidomos gjatë kësaj jave, ku sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, euro një ditë më parë u këmbye në minimumin historik prej 109.4 lekësh. Ndërkohë që për diskutuar pikërisht me këtë, kam kolegun Fatos Çoçoli në studio për të folur pikërisht mbi euron, por edhe me vite në përmjet grafikave gjithashtu. Në lidhje të drejt për drejt Skype është një prej ekonomistëve të njohura, bëhet fjalë për zonjën Romina Radoshniqi, ekspert ekonomist. Zonja Radoshniqi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Çoçoli, përshëndetje edhe ju. Ta nisim më njëherë pra rënja e euros. Ju keni përgatitur një grafik që do të thotë keni marrë me muaj. I kam marrë me muaj, Nertil, për një arsye të thjeshtë. Zakonisht në të gjitha tregjet, qoftë ato botërore, qoftë kuptohet të kontinentit ton, shikohet mbarvajtja e këmbimit të valutave kryesore mbi baza vjetore, mujore. Prandaj edhe kemi thënë 2 qershor 2022, pra fix një vit përpara. Nga 120 lek që ka qenë qershor. Nuk duhet ta harrojmë. Ka qenë 120.6 lek këmbimi. Po, shumë i lartë. Dhe shikojmë me të kuqe, regjia ka bërë shumë mirë, po, se në çfarë niveli kritik, do të thoja, një qershor sot, 2023-109. Po, në një qershor, po 109 do më thënë është edhe për ditën e sot. Me kështu që kemi një rënje gati 9.4%, shumë rënje e fort, e gjitha kjo do të thotë se kemi disa avantaje në ekonomi, ata që kanë kredit në euro, kemi thënë dhe më përpara, e kanë më të letë të shlyen, sepse të ardhurat i kanë në lek. Kemi borxhin publik, që gjysma është në euro dhe që kuptohet kur... Këtu më shumë fiton borxhi publik. Po, sepse qeveria e llogarit në lek, pavarësisht se gjysmën e kanë euro, me ato euro bondet që ne i dimë gjithë, janë 5 deri tash. Kështu që gjykoj se në borxh ne kemi një ulje me gjysmën, pra nga 9.4 i bie 4.7, gati 5% më pak borxhi pa bërë asgjë qeveria. Thjesht nga këmbimi i euros me lekun ton, monedën ton kombëtare. Këto janë të mirat. Të këqijat janë gjithashtu shumë shqetësuese. E para është me eksportuesit. Eksportuesit, të gjitha të ardhurat kur eksportojnë kanë në euro kryesisht, jo në dollar, dhe kur duan të shpenzojnë pastaj, gjitha shpenzimet i kanë në lek, në monedën ton. Dhe ata, për ata 9.4% që i gjithë këtij viti që është ulur në vlerën e këmbimit euro, Nertil, është një humbje neto, një humbje që e kanë shumë të vështirë ta rekuperojnë, në rast se do të ulnin çmimin, domethënë do të rinisnin çmimin me të njëjtën përqindje, do dilnin automatikisht nga tregu. Madje edhe po ta ulin me 1 ose 2%, ja merr më njëherë fqinja e sijon sepse konkurenca është shumë e fortë. Kështu që ata tani përballen me ekzistencën e tyre. Prandaj duhen ndihmuar. E kuptoj. Zonja Radoshniqi, cilët janë faktorët sipas jush? Pra po do që dëgjojnë Çoçoli, edhe në ekran është grafika, nga 120.6 ne kemi arritur në nivelin më të ulët historik negativ të euros, e cila ka arritur pra në 109.4 lek. Në fakt, eksperti ekonomist në studio e shpjegoi shumë mirë dhe rrotësisht dhe kur tha që ka efekte pozitive dhe efekte negative, megjithatë unë do duhet të ndalesha njëherë të efektet pozitive, pasi kjo rënje e euros vërtet ka efekte negative, po të shikojmë këtë aspektin pozitiv, mos e shikojmë si thua situatën vetëm zi. Efekti parë pozitiv është turizmi. Ne shohim që kemi diku te 30% rritje të turistëve të huaj vetëm për muajin e fundit nga prenotimet që kanë operatorët turistik. Mendoj që kjo rritje do të jetë akoma më tepër, që përsëri do të ketë më pas një nënçmim akoma më tepër të euros. Një tjetër efekt pozitiv, le të themi, është rritja e investimeve të huaja. Një tjetër efekt pozitiv është remitancat. Pa çka se remitancat shikohen gjithmonë nga ekspertë ekonomisë si dy medalje, dhe nga një anë thuhet që remitancat janë rritur, por kjo është një lidhje drejt për drejt dhe me faktin që kemi një rritje të emigracionit, dhe ne kemi parë që kemi 10% punëtorë vetëm për këtë arsye. Ne vetëm në 2022 e pam që një pjesë e mirë punëtorë
Vitale Shqipëris u larguam në vëndet e bashkimit Europian, madje vëndet, le themi, një emigrim të palishme duke rrezikuar jetën. Dhe pritej që ky emigrim do të përkthehej në remitanse, sepse ato që u larguam për një jetë më të mirë dhe për, le themi, për të ndihmuar dhe suportuar familjarët e tyre. Rritja e remitancave është një efekt në këtë moment pozitiv në buxhetin e familjeve shqiptare, por ndikon, siç tham, në 9000 euro. Mos harojmë që kemi remitanca formale ato që ka ne dim, ku një tretë e familjeve shqiptare letemi varet ose ka një lidhje me remitancat, por kemi dhe remitanca të informale. Nuk është ndonjë efekt negativ i madh që kemi remitanca informale, sepse gjithmonë kur kemi remitanca informale duhet të kuptohet remitanca vjen nga bota e krimit, por jo gjithmonë. Ne dim shumë mirë që dhe kostet e transaksioneve janë pak më të larta dhe shumë individ, duke qenë se është në sezonin e verës, mund të vinë e qartë, ju thanë, ju thanë, po, më shumë erë. Aha, zonja Romine, okej, kjo që ka disa anë të mira, dakord, po kush janë anët negative dhe faktorët që jetë shuanë të, sepse ka dhe nga ta, përshë eksportusit ka marrë goditje në më të rëndë, por dhe qytetarët e thjeshtë vëndit. Shumë e vërtet, për 2 muaj eksportuesit, si pas deklaratave të tyre, kanë humbje diku te 8% marzhave të fitimit, që kjo i ka vënë pozita te për të vështira dhe ka mungesë likuiditeti. Edhe pse pati një lloj marrëveshje me, le të themi, me institucionet që ne e dim, por nuk ishte marrëveshje që të suportonin apo të jepnin më tepër likuiditet. Madje ka dhe deklarata nga eksportuesit ku thonë që ne nëse vazhdo situata kështu, do të mendojmë të tërheqim kapitalin tonë në vendet e rajonit, siç është Maqedonia që ka një kurs fiks, apo Kosova që le të themi ka monedhë në euro. Efekti tjetër negativ është që shumica e shqiptarëve kushtimet e tyre i kanë pasur në euro. Pra depozitat e tyre kanë pasur në euro. Dhe këto depozita normalisht nuk vlen saq vlen dikur në momentin që u depozituan. Kështu që ky në nënçmimi i euros ka goditur patjetër dhe ato familje që kanë kurtyr në euro, por së shumti kanë goditur eksportuesi duke ndikuar në rënjen e theme në rënjen, më saktë do të ndikoj akoma më tepër në rënjen e eksportave për shkak të të cilës nuk janë më të shumë konkurruese. Dhe një problem tjetër që goditet eksportet është në fakt që okay, jemi në këtë situatë, na jemi. Dhe problemi është që nëse eksportuesit nuk kanë më të shumë konkurruese në treg, atëherë do të zëvendësohen në vendet e rajonit. Dhe do ta keni jashtëzakonisht të vështirë të kapin më tregun, sepse normalisht ato e humbin ato pjesën konkuruese në treg. Do ta kenë vështirë ndoshta ato kanë vite që po kontribuojnë për të qenë konkurues në këto tregje dhe me rënien e euros do të bëhet shpejt si thosh zëvendësimi i tyre me vendet e tregtues të vendet e rajonit. Okej. Okay. Çoçoli? Për fat keq edhe statistikat na e konfirmojnë, kemi 3 muajt e parë që kemi një rënje dy shifrore të eksporteve tona, edhe prillin krahasim me prillin e 2022-shit të Nertil, ka qenë sërish me një rënje dy shifrore të eksporteve. Çfarë tregon kjo? Tregon që eksportuesit janë në një gjendje që duhet thënë sos shpëtoni eksportuesit. Pse ti shpëtojmë eksportuesit? E përmendim me të drejtë edhe zonja Radonshiqi, kur tha që këta nuk e kanë luksin që me atë humbje që kanë nga këmbimi i euros të rrisin çmimet e tyre. E kanë të pamundur. E përmendëm pak dhe më përpara. Edhe 1-2% të rrisin çmimin, me një herë merr vesh konkuruesi në Maqedoninë e Veriut, konkuruesi italiane me radhë, ja u marrin kontratat. Këta jetojnë me kontratat që mbajnë. Sidomos fasonistët flasin, por ju, gjithashtu kemi shumë rënje edhe të eksporteve të mineraleve, të zeorve e me radhë. Kalojmë te grafikat e tjera, Çoçol? Po. Pra kjo ishte e curia e euros që e ke bërë me vitin e kaluar, kemi tani, faktorët që dobësojnë euron. Mirë folëm deri tashti. Mirë, tha dhe me të drejtë zonja Radonshiqi, kemi të mirat edhe të këqijat që edhe ajo i renditi. Por çfarë do ndodhi me euron? Neve kemi një mekanizëm si që patëm kur shpallëm emergjensën energjisë elektrike, kujtohet në 3 tetor 2021-shit, si që patëm kur edhe para disa ditësh erdi paralajmërimi qeveritar, me shumë të drejtë për mendimin tim, që shiko, është mos abuzo me energjinë elektrike, se s'mund të ngrovësh pishinën ti tani, apo të aftohësh pishinën me 9.5 lek të kilovatorit. E njëta gjë është paralajmërimi nga rritja e turistëve të huaj. Do më dhënë tonë gjithë operatorët tanë turistikë. Po, remitantët e kemi pak, organizuar. Po, qoftë turizmi
individual që përbën 90-të të gjithë turistëve që vinë tek ne, është në rritje. Kështu që në situash i përfshirë të dy, kemi gati 1/5 më shumë turistë gjatë këtij viti në 3 muajt e verës. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë 1/5 më shumë euro. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që euro do vazhdojë të bjerë. E njëjta gjë për emigrantët. Pse? Sepse emigrantët tani e kanë më të lehtë, kushtojnë më pak për të ardhur në atë dhe kanë kuptohet siç e kanë gjithnjë mallin, por me eurot e tyre që sjellin, do sjellin më shumë, do sjellin 9% më shumë euro, 10% më shumë euro. E qartë. Prap do të bjerë euro. E njëjta gjë kemi edhe për para e pis nuk shkon kur me pushime, ne e dim. Po. Kështu që ajo do të jetë pranishme aty, mjafton të dim trefishimin, po. Ajo është më pak dhe e pam. U lërit, u thirr, para e pis po financon në zgjedhjet tona. Në rast se do kishte ndodhur kjo i dashur Nertil, euro me një dorite në datën 15 majit, me një herë të nesër. Që nuk ndodhi. U rit aq ndjeshëm, pra pikërisht. I bie që të i ka qenë teori konspiracioni, ideja se parat e pista kanë shkuar lumë për të blerë vota. Po, kalojmë tek grafika tjetër që ka përgatitur Çoçoli, kemi vizitorët e huaj që priten, turistë të huaj 2.4 milion, emigrantët pra, të përkthyer tash ti ato përqindjet që tham, po, në milion vet i kemi shifrat aty. Dhe ne e dim që kosovarët do vinë, ata nuk e praktisin kur bregdetin tonë. Ka dhe shumë kosovar që vinë këtu dhe ne edhe i regjistrojmë si turist. Fakt janë dhe në fakt shkojnë transitëri, shkojnë për në Budva, shkojnë për në Maqedoninë e Veriut, edhe në Kroaci. Po ama kalojnë përmes Shqipërisë, sepse kanë në mënyrë situash edhe nga përmirësimi i akseve rrugore dhe pranojnë që e zgjedhin që të vinë nëpërmjet Shqipërisë për në Maqedoninë e Veriut edhe më lart. E njëjta gjë me maqedonasit e Veriut, edhe ata, qoftë ata shqiptarë autokton, qoftë edhe maqedonas. Edhe ata kanë shumë dëshirë të zbresin në jugun tonë. Pra, dhe prej tyre do të kemi euro të sjella. Në rast se regjia na ndihmon me grafikun tjetër, e kemi dhe grafikun aty tjetër. Duket ajo që unë e quaj, nuk e di si do ta quante zonja Radoshniqi, përmbytje me euro e euros në verën tonë. Pra, shikojmë prurjet e valutës. 1.3 miliard vetëm nga të huajt. Sepse kemi më shumë turistë të huaj. 600 milion euro nga emigrantët. Presin shumë më tepër turistë. Mjafton të dim një gjë. Vetëm në majin e lagësht, në Vlorë, që Vlora është kryeqendra e turizmit tashi, po, me lungëmarrjen, me gjitha gjërat që janë bërë, me gjitha ato ndërtime intensive atje, në Vlorë kishte 40% më shumë, në majin e lagësht, në majin që s'kemi parë në njëherë gjdo ditë maj, gjysma e ditës me diell, gjysma me shi. E kuptoj. Zonja Romina, duke parë dhe këto shifra që sapo i anonçoi Zotit Çoçoli, i bie që ne duhet përgatitemi për një rënje edhe më poshtë, pse jo, të monedhës euro gjatë muajve në vijim. Kjo është një rënje racionale, pashmangshme, që normalisht ka një efekt pozitiv në ekonomi, se kur flasim për turizmin, kemi kryer aq shumë investime, sa që ka momenti që të marrim kthimin nga këto investime. Edhe pse nga një anë prishim diçka, nga ana tjetër rregullojmë diçka tjetër. Megjithatë, unë do doja të theksoj një element tjetër. Ne në Shqipëri kemi tepër lehtësisht të blejmë në euro. Për shembull, nëse jemi në bar, në një bar apo në një restorant, edhe jemi shqiptar patjetër, në pamundësi nuk kemi para, pra nuk kemi lek, ne mund blejmë në euro. Pasurit e patundshme shiten në euro. Shumë shërbime, le të themi shiten në euro. Atëherë, çfarë ndodh? Duhet që këtu të marrim masë, sepse këtë gjë mund ta, për shembull, kemi vende të zhvilluara që janë vende të Bashkimit Evropian, për shembull rasti i Rumanisë, kur nuk mund të blesh dot monedhën në euro. Duhet i konvertosh, ndërkohë që në Shqipëri, në çdo monedhë është shumë pa dollar, më tepër dollar, pound dhe euro, është shumë lehtë të shkosh në një dyqan apo të kryesh transaksione pa pasur nevojën e këmbimit valutor, pra, në euro. Dhe kjo përshtëri rrit ofertën e euros. Pa çka, nuk e rrit në një nivel tepër të lartë, por jemi dhe ne konsumatorët, pra. E qartë. Domethënë, kemi euro, blejmë euro, pra nuk shkojmë ti këmbejmë euro. Zonja Radoshniqi, unë ju falenderoj shumë për kohën dhe për gjitha këto opinione dhe këta analizë që zhvilluan drejt për së drejti. Falenderit. Falenderoj. Mirë, ndalemi tani Çoçoli për ta mbyllur me ju projeksionet. Mesazhi qendror. Pam se si do të vazhdoj të gremiset euro. Pra, mund kapi edhe 100. Do shta edhe më pak se 100 brenda këtyre 3 muajve. Pavarësi se zonja Radoshniqi sërërisht me të drejt, jam dakord me mënyrën e saj të arsyetimit. Flet që do jetë një periudhë sezonale, siç ka qenë gjithnjë. Prap,
të bjerë euro edhe më pak se 100 lek, të të shkoj edhe 98, edhe 97 lek, është humbje e madhe për eksportuesit. Edhe një herë i bie kësaj kombane me forcë. Pse? Se eksportuesit, i dashur Nertil dhe Zoja Radonshiqi, po ta ndiqoj nga ana tjetër e Eterit, po? Janë e ardhmja e ekonomisë sonë, janë e ardhmja e vendit tonë. Nuk mundet ata e qoftë edhe sezonalisht të goditen kaq fort sa të shpogoditen. Prandaj duhet ndihmuar. Një dorë ja u ka dhënë qeveria, i ka takuar, i ka ngrirë pjesën e pagesës së tatim fitimit dhe disa gjëra të tjera, është e pamjaftueshme. Unë do isha tre fjalët e fundit, ë? Po. Takse jashtëzakonshme mbi fitimin e jashtëzakonshëm që kanë importuesit e shumicës nga kjo euro e ulët. Pra, ke parti në një ulje të çmimit të importeve me 8% apo 9.4%, as 2% i dashur në til. Atëherë të paguajnë diçka ata që të ndihmojmë eksportuesit sot.